Rusia nuk mori pjesë në sansën e partë të gjykatës në të drejtsis në hagë për luftën në Ukrajin. Përfejsuesi i Kjevit kërkoj një urdhër emergjent për ndalimin e me njëherëshum të pushtimit, dërsa ambasadori rusë, Aleksandr Shulgin, sinjalizoj se qeveria e ti nuk ka ndërmen të jetë pjesë e procedurës për e gjyqtarja e gjykatës më të lartë të këmbeve të bashkuara, pati një komend për këtë vendim. Gjykatës i vjen keqë për mos parashitjen e Federatës ruse në këto procedura verbale. Përfejsojësi e Ukrajines, Anton Kornichev, nënvizoi se fakti që kariget e Rusis janë bosh fletë shumë. Ata nuk janë këtu në këtë gjykatë të ligjit, por janë në fushbet e duke bërë një luft agresive kundur venditim. Profesuesi Kjevit akuzoj Moskën për abuzim e konventën për gjenocid duke përdorur pretendime false të një gjenocidi jo eksistent si pretekst të rem për të justifikuar pushtimin. Mesajin për Rusi në shky, leti cili mos marvesh e tona si kombe të civilizuara, të ulim armët dhe nasin i provat. Motej akuzoj drejt për drejt presidentin Rus, Vladimir Putin se po gënjen me pretendimet e ti dhe se civilet në Ukrajin po vriten. Rusia duhet të ndale dhe gjukata ka një rol për të luajtur në ndalimin e saj. Prandaj populli Ukrajinës, qeveria dhe presidenti Volodomir Zelenski, ju kërkëm e respekt për më urgjens për të pranuar kërkesën ton për masa provizore. Rusia dhe Ukrajina janë antare të gjykatës ndërkumtare të drejtsis dhe të dyja shtetet kanë nënshkruar konventën e gjenocidit. <tër>